babgjusha tonë dhe gjushet tona, ani pse ta shumë prej babgjushave dhe gjusheve tona kanë vdek, e tash jën do babgjusha e do gjushe jëtë mira, se jën babgjushat edhe gjushet e komunizmit, e ata une e kon fjallën për ata babgjushat edhe gjushet që janë konë musliman të mire, janë konë besimtarë, e tash ka plët babgjusha që i kanë ka 50 vjetë e 55, po këta e në të këqi, parën, këta janë babgjushat këqi, që s'ki që kanë sënë prej tyne, janë gjushet këqia, që e pinë duhonin, që e pinë venën, që e pinë birën, që marin pjesë, si thënë asaj natë kur po mledhen graja, është një gratë që po mledhen, që po bëjnë në restoranët, është një farë, ha, matine, janë gjushet që marin pjesë në për matineja, pe këtune gjusheve nuk mësën kajrë, gjyshet që veshen me fundamini, gjyshet që shkojnë edhe indreqin plokt ore qas, gjyshet që shkojnë me hinë për sauna, gjyshet që bojnë të toaza, to gjyshet jonë gjyshet sherit, nuk jonë gjyshet, e une kam fjallin për ato gjyshet tona, ato në lokët tona, që kanë lindë Adem Jashara, e Isa Boletina, e Hojsh Tahsina, ato gjyshet e halalit, që nuk kanë ditë ndoshta asë shkrim e lezim, po jo nkon gjyshet halalit, edhe ka nështë edhe nëj plak, e nëj plak që on bejt, këta janë me pakic, që mundemi me ndi prej të në këtë fjallë, thojnë, Allahu është kadir për mbi çdo gjë, kadir, do vëdhon kadir, gjuhën ton i plak fëqishëm, fëqia Allahu është absolute, Allahu është kadir, vesh Allahu mundet me bo këtë mund, kur kështë tjetër, kjo është kuptimi i këtë emri.